إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Vëllezër të ndershëm, fillimisht falenderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na bëri pjesë marrës të dinit të vetëm të pranuar tek Ai. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na zgjati jetën dhe na mundsoi që të përjetojmë disa çaste ku Allahu Azza wa Jall shpresojmë që Allahu Azza wa Jall të jetë i kënaqur. Sot me emrin Allahut Azza wa Jall do të ndalmi disa çaste të flasmi për një paralajmërim që paralajmëroi pejgamberi Allahut para 14 shekujve, që të nështohet bindja se ki i dërguari Allahut mësuesi i njerëzimit, ka qenë i inspiruar, i mësuar, i dërguar pej anës Allahut Azza wa Jall. Nga editi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për ndodhit bashkohore që po ndodhin dhe do të ndodhin. A nuk të shton bindjen se ki është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i përzgjedhur, i dërguar, i vula pejgamberëve të Allahut. Pra vëllezër të ndershëm, pejgamberi Allahut si transmeton Enes ibn Malik, na paralajmëroi dhe na tha se në akhiri zaman do të shfaqet, thuaj se do të ndëgjojsh për ditë që do të ketë vdekje papritur, vdekje befast. Pra ne përpiqemi që në këtë hitbe të përfitojmë dhe të shkoqitmi mësime dhe porosi nga vdekje që ndëgjojmë të papritura. Edhe pse vëllezër të ndershëm, ne e dim, si që lajmëroi Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e Kerim, se me pas qenë dikush i përhershëm këtë dunja, kishë qenë Mustafa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Mi ba Allahu Azza wa Jall për krijesën më të mirë që hecin si për faqen e tokës, na tregoi Allahu në Kur'anin e Kerim dhe tha: "Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, afa in mitta fahumul khalidun." Ne nuk e kemi bën zakon që dikush të jetë i përhershëm këtë dunja. Çfarë ndër mendojnë o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pasardhësit e tu, nëse ti vdes, a mendojnë se ato do të jenë të përhershëm? Pra vëllezër të ndershëm, gjithashtu transmeton Imam Xhabiri, ku Xhibrili alayhi salatu wassalam me një mesazh deri te pejgamberi Allahut dhe i tha: "Ja Muhammed, aish ma shi'te fa innaka mayit." O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, jeto sa të duash, se pa vdek që ke qare. Dashuron kanë të duash, se pa unda nga ato se ke qare. Dhe pepro çfarë të duash, se do të shpërblehesh për atë që ke vepru. Dhe tha pejgamberi Allahu, dije se nderi më i madh i muslimanit është namazi natës. Ai që i ban namaz natë me këtë hadith të pejgamberit Allahut, do në kuptojmë se është i nderuar prej anës Allahut Azza wa Jall. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith që e transmeton nga Xhibrili alayhi salam, dhe më i pasuri, më krenari në këtë dunja është ai i cili nuk ka nevoj për njerëzit, mirë bash i nevojshëm për Zotin e tij. Pra vëllezër të ndershëm, s'kemi dyshim ne se kullu nefsin dha'iqatul maut, çdo njeri do ta shijon vdekjen
Dhe prej rahmetit Allahut Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall dërgon disa mesazhe tek njeriu para se të vdes. Dërgon sëmundje dhe sprova të shumë njerëz besimtar para se të vdesin. Këto janë mesazhet e Allahut Azza wa Jall. Që kur Allahu Azza wa Jall dëshiron që zemra e besimtarit të parapragaditet që të takohet me Zotin e tij, nga se Allahu Azza wa Jall përmallohet për besimtarin. Pra për shka janë sprovat, sëmundjet, veçanti, vështërsitë në fund të jetës, vëllezër të ndershëm, nuk janë diçka tjetër për besimtarin, vetëm rahmet, mëshirë prej anës Allahut. Ka se ka mundësi që zemra e tij ka qenë e pakujdesshme ndaj Zotit të vet. Mirë po Allahu Azza wa Jall fillon këtë njeri me dobësu, këtë njeri me ranu, këtë njeri me sprovu. A e dini përse, vëllezër të ndershëm, nga se Allahu Azza wa Jall dëshiron që zemra e tij mos të lidhet me këtë dunja dhe të kupton se besimtarin këtë dunja është vetëm kalimtar. Ja vetëm kaq po transmeton pejgamberi Allahut, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e godit besimtarin një lodhje, një sëmundje, një gajle, një dert, një breng, qoftë edhe një sether e thermon atë njeri, vetëm Allahu Azza wa Jall e pastron nga gjunat dhe e lartëson në shkallët më të larta të xhenetit. Pra për besimtarin çdo sprovë dhe të ndershëm është e mirë. Ai që e kupton mesazhin e Allahut Azza wa Jall, pra s'ka dyshim se vdekja është hak, vëllezër të ndershëm. Nuk është ajo që e çuditshme për besimtarin, derisa pejgamberi Allahut na porositi neve, nga se ne nuk kemi dëshirë që në ditën e xumon, veçanti disa të cilët thonë ditën e festës që të flasmin këtë tematikë, nga se thonë se për neve jemi ende të ri, kemi ditë gëzimi dhe ne mos të përkujtojmë vdekjen. Mirë po pejgamberi Allahut ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shpesh tonë përmendjen e vdekjes. Kujtoja vetës tënde se kemi e vdek, kujtoja vetës tënde atë që ti prish të gjithë kënaqësitë e kësaj dunjaje. Nga se thot pejgamberi Allahut, nuk i hap kratë një njeri në këtë dunja, vetëm se me kujtimin e vdekjes fillon ai të ngushtoje. Dhe nuk ju ka ngushtu jeta një besimtarin këtë dunja, me sprova, me gajle, me skamje. Vetëm kur ta kujton vdekjen i zgjerohet. Kësë mesazhi Allahut Azza wa Jall për besimtar që e kuptojnë mesazhin Allahut Azza wa Jall. Mirë po vëllezër të ndershëm, ku është rreziku? Rreziku që na paralajmëroi pejgamberi Allahut. Dhe me këtë dëgjoni me vëmendje, dhe këto janë një ndër hadithet më të çuditshme që i kam lexuar dhe i kam dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam disa çështje i ka konsideruar shejdullok. Megjithatë transmeton Ebul Yusri, i cili thot se pejgamberi Allahut ka lip strehim prej anës Allahut Azza wa Jall prej 4 sende. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju lutte Allahut Azza wa Jall, o Zot më mbroj që mos të vdes në rënoja. Pejgamberi Allahut edhe pse ka paralajmëruar se vdekja në rënoja është shejdullok, mirë po tash do ta sqarojmë dhe do ta kuptojmë. Pse pejgamberi Allahut e bante shpesh herë këtë dua dhe thonte, o Zoti i Madh, më ruaj dhe mos na i mundso që të vdesmi në rënoja. Dhe pejgamberi Allahut gjithashtu ju lut Allahut Azza wa Jall, tha, o Zoti i Madh, mos na ruana dhe mos të vdesmi nga lart, pra mos bim prej skelës apo prej doni sendi. Po ashtu të pejgamberi Allahut, o Zoti i Madh, ruana që mos të vdesmi të përmbisur në ujë, dhe Zoti i Madh na ruaj që mos të vdesmi të djegur. Të gjithë këto kategori, 4 kategori, vëllezër të ndershëm, janë shejdullok. Megjithatë pejgamberi Allahut pse u lutte Allahut Azza wa Jall që Allahu ta mbrojë mos të vdesë këtë gjendje. A dini vëllezër të ndershëm, kjo është mëshira e madhe e pejgamberit Allahut që ta mëson ummetin e vet, në veçanti ata të cilët e kanë harruar vdekjen dhe janë gaflet, ata të cilët janë të pakujdesshëm Afrik pejgamberi Allahut se po ndodh tërmet,
Dhe në kohën e tërmetit, në atë kohë nuk i kujtohet Zoti vet, nuk i kujtohet ahireti vet, nuk i kujtohet dhe nuk ka çast edhe rast për të penduar Zotit vet. Për këtë arsye pejgamberi Allahut ju ka lutur Allahut Azza wa Jall që mos i vënë njeriu të vdekja befas, nga se mos ta gjejë në një gjendje jo të këndshme që nuk e don Allahu Azza wa Jall që të vdes në atë gjendje. Për këtë arsye dhe kja sekreti pse pejgamberi Allahut ju lut Allahut Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall mos ja ban atij që të vdesë në këtë gjendje. Derisa transmeton Abdullah ibn Omeri me një hadith që e ka nxjerr Imam Muslimi, vëllezër të ndershëm. A e dini cili fjala duaja që më shpesh e bante pejgamberi Allahut, e shpeshtonte këtë dua pejgamberi Allahut, që Abdullah ibn Omeri është shoku pejgamberit Allahut, që ecte pas tij dhe praktikonte dhe ndëgjonte pejgamberin Allahut me vëmendje. Tha thonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lutjen e tij bante dua dhe thonte: Allahumma inni a'udhu bika an tazula ni'matak. O Zot, unë kërkoj strehim nga ti që mos na ikin begatit që na i ke dhuru. Nga se begatia kur të hike, vëllezër të ndershëm, njeriu ka mundësi të hutohet. Pastaj thonte wa tahawul afiyatik. O Zot, na ruaj që mos na ike dhe shëndeti, pasuri e madhe që Allahu Azza wa Jall na i ka dhuru. Tretën për atinve që e lut pejgamberi Allahut, gjithashtu o Zoti madh na ruaj nga fujaati nëkmetik, nga ndëshkimi papritor, Pra vëllezër të ndershëm, që pastaj thonte wa na'udhu bika min jami'i sakhatik, dhe na ruaj o Zot i madh nga çdo sen që të i dhuron tije. Pra vëllezër të ndershëm, kështu na mësoi pejgamberi Allahut. Nëse kjo është e vështirë, ndëgjoni me një hadith që e ka nxjerr Imam Ebu Daud, Imam Tirmidhi o Imam Ibn Hibani, nga një shok i madh i pejgamberit Allahut, dhëndri pejgamberi Allahut i përgëzuar me xhennet, Uthman ibn Affani. Dhe në idbën e sotit, nëse e merr këtë mesazh dhe praktikon këtë, do të mjaftohe vëllezër të ndershëm. Të jam me mjaftu tije që ka ardhën prej skajt, prej se largo që ta mirësh këtë hadith të pejgamberit Allahut. Nga të shok të pejgamberit Allahut udhëtonin 6 muaj për një hadith të pejgamberit Allahut, si mos të udhëtojmë ne jo 6 muaj për këtë hadith që do të përmenemi, ja vlen vëllezër të ndershëm, që të udhëtojmë 6 vite të ndëgjojmë, të praktikojmë, nga se është thesar prej thesarve të profetike, thesar prej thesarve të pejgamberit Allahut. Çka tha pejgamberi Allahut, ai i cili në mëngjes e bën këtë dua 3 herë, ai i cili në mëngjes e thot këtë dua 3 herë, është i siguruar se s'ka me godit atë njeri bela e befasuar atë ditë deri në mbrëmje. Dhe ai që e thot në mbrëmje 3 herë, s'ka me godit do një bela, do një musibet, do një fatkeqësi gjatë natës deri në mëngjes. A keni dëshirë vëllezër të ndershëm, të jemi nga ato të mbrojtur prej sferovave, fatkeqësive të papritura, të papregaditura që ka mundësi në ato qaste që të veprojmë diçka që i dhurojmë Zotin ton. Pra vëllezër të ndershëm, thonte Uthman ibn Affani, me veshtemi e kam dëgju pejgamberin Allahut duke thonë, ai i cili e ban këtë dhikr, këtë dua në mëngjes: Bismillahilladhi la yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahilladhi la yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahilladhi la yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. Ai që e qel ditën e tij me këtë dua, që do të thot në emrin e Allahut që nuk dëmtohet asgjë, nuk ndodh asnjë dëm, as në dunjë, as në ahiret, nëse përmendet emri i Allahut Azza wa Jall. Dhe Allahu është ai i cili ndëgjon dhe është i ditur. Të nditur je i mbrojtur nga çdo fatkeqësi e papritur.
deri mbrëmje dhe mas akshamit ta e preferuar ban dhe pak para akshamit si pas djesja djetarve, me njerë që ta bajnë shket dua dhe këta të kjetë e mbroja musliman. Pra leo të ndërshëm kja fortifikata pre pejgamberi Allah që në neve në mëson që të fësi të fortifikomi të mbromi nga fatkeqësit të cilët mund të ndodhin të papritura. Pra vledhë të ndërshëm kështu shok të pejgamberit Allahut, e morën mesazhin e pejgamberit Allahut, ishin ata të cilët transmetohet se me i pas thonë njanit për atinve, se mas një ore me laqe vdekës ka me arme të morë shpirtin, nuk kishin mo qka me boma tepër. Me i pas thonë njanit për atinve se nesër ka me ndodhë kiameti, edhe i bindur të jetë me gjitha ta s'ka pas mo qka të boje ma shumë, nga se ata në gjdo moment dhe gjdo stas janë pregadit që takon me Allahun, nga se veshte tyre kanë dëgju një mesazh përgëzues për to, ko pejgamberi Allahu thot në këtë hadith, men ahabbe liqa Allah, ahabbe Allahu liqa, ai që dëshiron dhe malëngjoha dhe përmalloha që takon Allahun Azza wa Jall dhe Allahu është përmallohet që ako e ti. Pse nuk përmallohesh ti për Zotin tanë, sa përmallohesh për dashnërën tonë, pse nuk përmallohesh për Zotin tanë, sa për të përmallohesh që ta takosh një njerin me pozit të përkosh me këtë dunja. Pra leho të ndërshëm gjithashtu transmetohet leho të ndërshëm që me laqe e vdekës i ka arë Davudit a.s. dhe ka hi në shtëpim. Dhe Davudi a.s. nuk e njef me laqen e vdekës. Dhe e pyet kush je ti? Ndonjëherë me vëmendje çfarë e definoj vetën me laqe e vdekës. Tha, une jam ai që nuk i friksona diktatorëve. Une jam ai cili nuk i friksona qeveritarëve. One jam ai cili s'ka dëri dhe s'ka derë që mundet mu mbyllën para me. One jam ai cili hin qeveri dhe nuk e pyti as kënd dhe nuk lot takim as pa para takim. One jam ai që nuk korreptona. Davudi a.s. atëra tha ti kalshe me laqe e vdekës. Tha mirë, po Davudi a.s. endës jemi bon gati që ne të shkojmë të Zoti jonë. Me laqe e vdekës thot ja Daud, a nuk janë prej akrabave tu? A nuk api farafisit tanë që ka vdek filoni dhe filoni? Tha po. A nuk janë që nga fqinjët e tu ashtë largu filoni dhe filoni? Tha po. Ja Daud, tha nuk kanë mjaftu ato, mesazh për ti që të pregaditësh, për ato leo të ndërshëm këshillat e të parve ton, ishin kur ishin të qeveritartë, si kur Ebu Hazim kur hini të Omer ibn Abdul Azizi, që i cili thonë të Omeri dhe të qertë s'ka hajrë prej neve, nëse nuk e thojmë të vërtetën, dhe s'ka hajrë prej juve, nëse nuk e ndëgjoni dhe nuk jeni në gjendje që ta ndëgjoni të vërtetën. S'ka hajrë me një umet ku nuk thuat e vërteta haku, dhe s'ka hajrë me një xhamat që nuk është në gjendje me ndëgju të vërtetën dhe hakun. Parat Omer ibn Abdul Azizi ishte i preokupuar me ahiretin e ti, ishte i preokupuar me vetën e ti, nga se ai është që e pat ndëgju Hasan al-Basriun, i cili këshillon të dhe thonë të jabë në Adem, o biri Ademit mos mashtroj askush se ti vetë kjeme vdek. O biri Ademit mos mashtroj askush se vetë në varë kemu vetë mu. O biri Ademit mos mashtroj askush se vetë ke burin gjallë. O biri Ademit mos mashtroj asgjë se ti vetë ke mu llogarit para Zotit tanë. Askush s'ka ti e me cilë dobi për vetë se vepra jotë. Parat Omer ibn Abdul Azizi kur erdh Ebu Hazim, një dietar që i pat takuan sahabët, tha ja Ebu Hazim ma jep në këshill, ndëgjën e vëllezër të ndërshëm çfarë këshille i jep Omer ibn Abdul Azizit, që arriti Omer ibn Abdul Azizi mrena 2 viteve diçka, që ta mbush dunjën me drejtësi, si që patë mushën me pa drejtësi, derisa i boni disa dietar
në kohën e Omer ibn Abdul Azizit të mendojnë se kja është Imam Mehdiu që ka paralajmëruar pejgamberi Allahut si ka me ardhur në akhiri zaman. Omer ibn Abdul Azizin e këshillon dhe tha, shtriju ti në shtratin tanë. Ja Omer, tha shko në shtëpi dhe shtriju dhe shiqoti sikur me qenë qastët e vdekjes. Shikoje qka kishe pas dëshirë në qatë kotë kish dhe qka kishe pas dëshirë që në qatë kohë mos të kish. Në atë kohë të cilën jenë këto qastët e vdekjes paramendo, sikur me qenë qastët e vdekjes, atë që ke dëshirë të kesh, thanë ku zgjohesh ngritu, aktivizoju dhe ba. Nëse ke dëshirë në qatë qaste që mos të kishe pas, tha leje praktise. E një transmetim tha i tha Omer ibn Abdul Azizit dhe kja është mesazhi. Omer ibn Abdul Azizit vëllezër të ndërshëm i tha, shkëputu prej çdo cendit që të ban me urrejt vdekjen, nuk ke me pas as pak dert kur ke me vdek. Pse s'ke me për dëshirë me vdek me shku në xhenet? Pse s'ke dëshirë me vdek nga se ende djalin se ka martu, shkëput e zemrën tane me këtë çështje? Përse s'ke dëshirë me vdek për shkak se ende kapitali ku ja kam nu pikën se kam arrit, shkëput nga jo ke dëshirë me vdek? Përse s'ke dëshirë me vdek se ende si ki përvrel ka krat me hinë xhami, për ata përveli dhe hinë xhami? Përse s'ke dëshirë me vdek nga se ende mbulesën s'kam gjengje me barë, atëre mbaje. Pra lej ato që i dhënon Zotin tanë, apo s'ke dëshirë ti me i pasën në të qaste, bani ato vepra që ke dëshirë, atëre mos u merakos se kur dush që donë, kur doje vdekja, do t'ish si Muadh ibn Gjebeli, kur ardhë me loqe e vdekjes tha, merhaban, merhaban, mirë se në ke arë prej kur jam të të pritën që të vish, o mik indershëm i cili në barë ti dhe në qonë, për dhe të në takon me të përmaluarin ton, me Zotin ton, elhamdulillah që erdita takona me ti, dhe qkoj dhe takona me të dashurit Allahut Azza wa Jall, me ato që Allahu Azza wa Jall i përzgjedhi, i gradoj, i lartësoj, i begatoj. Në atë vend vëllezër të ndërshëm nuk ka pleçni, në atë vend nuk ka mërzi, në atë vend nuk ka gajle, nuk ka vëllezër të ndërshëm sëmundje, nuk ka vdekje. Për këtë arsye vëllezër të ndërshëm janë njerëzit e meçër të cilët kanë marrë këshilla prej hoxhallarëve. Për ata vëllezër të ndërshëm si transmetohet nga njëri prej selefëve se hoxhallarët e mëparshëm, kur hishin të qeveritarët, i regullonin qeveritarët, ndërsa hoxhallarët bashkohor kur hin qeveritarët, bëhen ma betë se to. Për këtë arsye vëllezër të ndërshëm, ato duan t'i shkëputin këto lidhje, nga se nuk janë gjengje ato që t'pja përmisojnë dinin atyre. Mirë po, për fat të keq ka mundësi ato që tirën këtinve t'ja prishin ahiretin, duke ja lakmuan dunjan, dhe kjo është sot në vëllezër të ndërshëm duke në ndodhë, para të thonte Abdullah ibn Mubareki, wa ma efsedet dine illa l-muluku, wa ahbaru suhin wa ruhbanuha. Kush janë faktor që e kam prish fen, janë tre lloj njerëz, qeveritarët e këshin, hoxhallarët e shitur, dhe njerëz e paditur. Këto janë ata të cilët e kanë lënë umetin në gjumë. Për ata desh kemi ronë hall, a me onë xhami, as mos me onë xhami. Nga se njani që s'ka shkel ndoshta, koma ti në xhami, ne i ndëgjojmë për fat të keq nga gjoha hoxhallarëve si ki xhenet li. Atëherë na çka po vishmin në xhami, përderisa dhe me mos me onë xhami, pas mi mundësi mu konë edhe në xhenet. Këto janë gënjeshtrat e hoxhallarëve të shitur në akhiri zaman. Këto janë ata që thonë të Ibn Qayyim vëllezër të ndërshëm. Ka prej atyre ndoshta dhe me fjalë ta që nisë mirë. Mirë po, shiqoja veprat ati, shiqoj ato çfarë veprojnë. Hajnin më të madhe ato janë të parë të cilët korruptojnë ummetin e tyre, korruptojnë xhamatin e tyre, korruptojnë xhamatin e parë, të safit parë. Vëllai ato ndërshëm tha,
janë me fjalë që ju ftojnë xhenet, mirë po me vepra ju dëbojnë nga xheneti. Në shiqimin e parë ju duken juve si hoxhallar, ndërsa në realitet janë hajna dhe hajduta. Allahu na ruaj prej atinve dhe mos na bën nga ato. Pra leat të ndërshëm Jezid dhe Rakashi te Omer ibn Abdul Azizi dhe i tha Omer ibn Abdul Azizi, ja Jezid, ma jep një këshill. Tha Omer, o prisi muslimanve, nuk i je halifja e parë që keme vdek. Kanë vdek dhe halife para teje. Tha ma shto këshillën. Tha dibejte Ademi a.s. deri ti i bon halife, a disa halife dhe qeveritar kanë arë para teje. Pse edhe ti në qatë po se a i shkoj, ose vdiq, ose u penzinu, se s'ka mundësi me pas arti ati, mos me pas shkuaj. Para ta prej të bita Ademi tha, ka rejni ta shtije me lon këtë post, apo me vdek dhe me elon të qerve. Atërë tha ma shto, edhe një këshill. Tha dije se mes xhenetit dhe xhenemit nuk ka pallat vend banim në ahiret. Mes xhenetit dhe xhenemit nuk ka vend banim. Nuk ka pushimore. Nuk ka zonë neutrale. Mirë po tha Allahu Azza wa Jall ka thonë innal abrara lafi naim wa innal fujjara lafi jahim. Të mirë të devotshmit venin e kanë xhennet, të këqijt të venin e kanë në xhenem. Tha këshirit ti vetën tone, ti ma mirë e din vetën tone sa këtë mira dhe të këqija. Para ta pregatitur para të vend që të ka lajmru, para lajmru Allahu Azza wa Jall në Kur'an, xhenet li, e të këqijt luna Zot do t'jenë xhenem li. Lësim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na ban nga të parë dhe mos na ban nga të mëram. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Pra Allahu të ndërshëm, pejgamberi Allahu ta shfrytësuan nga vdekja pa pritur, nga se nuk e din njeriu në çfarë gjendje gjen. Çfarë mësime ne mund të shkoqitmi dhe të mormi dhe porosi kur ndëgjojmë për vdekjen e papritur. Çka do me thonë vdekja e papritur? Do thot njeriu i vdekja e papritur, njeriu i shëndosh të vdese që nuk e ka prit askush që ka me vdek. Sikur që mendojnë njerëzit se duash gjithçishme me usmuti për me vdek. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, shtimi i vdekjeve të papritura, infraktet e një pas njërshme nuk janë ditë tjetër vetëm alamet prej alameteve të kiametit. Çka do me thonë me qenë alamet për çka se fjalët e hoxhallarëve nuk janë duke u ndëgju. Fjalët e hoxhallarëve nuk janë duke ndiko. Atër Allahu Azza wa Jalla ban një shokin tanë, një mikin tanë, një të dashin tanë të merë për ahiret, për t'i dhonë mësim atinve që janë gjallë. Pra mësimi paru leo të ndërshëm që duen të mbëne të kemi parasysh, dije se vdekja dëven pa përit mas. Parat pejgamberi Allahu thënde, i kon fit dunja ke enne ke garibon e uabiri sebil, dunjaja shumë shpejt kalon, mirë pa akireti shumë shpejt dëven, para tanë ke dunja jeto, si kur me qenë njeri u jabanji. Njeri u jabanji ku të shkoje me një ven, a ka më shumë mundësi se me morë një ranec. Allahu të ndërshëm a i merë vetëm pak disa tesh, ose një në vetën një banxhi. Para ta a i mirët me vetën e ti, ma shumë se sa të mirët me halën lagjen e ti. Apo banu këtë dunja, si kur me qenë në udhëtar. Udhëtarje e merë vetëm një kufer, një qondë me veti, se merë këtë magazinin me vetë. Para ta Allahu të ndërshëm gjithashtu prej masimeve që duat ne ti përfitojmë. Duat nëzitimin të ube. Dhe kja përgazimi pejgamberit Allahut banjëkosisht është një hadith që i ka të meruan dhe i ka të rënditën zemrat e sahabëve shokëve të pejgamberit Allahut. Pejgamberi Allahut ka thonë një njeri ka mundësi që të në jetën vepron veprat të xhenemit, mirë po një qast vetëm para se me vdek a i njeri punon veprat të xhenetit dhe hinë ta. Kush është ki njeri a i cili pendohet Allahu Azza wa Jall? Ka bon gabim me njëtën e vetë,
ka bo gabime në rinin e vetë, ka bo gabime vazhdimisht, toba që i shlien gabimet për atë Ali ibn Abi Talib, thonë të une po që ditën. Njerëzit me vete në nësjetula, me vete e kanë mjetin e shpëtimit, me gjithata ata fundosën. A di vledhë të ndëshëm pse ata fundosën? Për çka këse nuk e shfrytëzojnë mjetin e shpëtimit. E pyetën Ali ibn Abi Talib, thanë kusha mjeti i shpëtimit? Tha mjeti i shpëtimit është taubia, pendimi. Gjithashtu kjo masimet përmisimi zemrëve. Vledhë të ndërshëm thonë të Muhammed ibn Sirini, nuk ka frikë vdekjes vetëm ai që e ka zemrën e prisht. Allahu Azza wa Jall na i përmisov zemrët. Allahu Azza wa Jall na i lidh zemrat me ahiret. Vledhë të ndërshëm, Allahu na i bon të ahiretin, xhennetin të dashur në zemrët tona. Vazhdo të i lutësh Zotit tanë, o Zot, ma ban që ahiretit jetë më i dashur në zemrën time se dunjoja. Do të konsiderojsh dunjojën si kur dheun që e shkel në bita. Para ta ka thonë imonja si kur aeroploni. Imonja si kur aeroploni, sërë që të ngritët aeroploni ma lartë, qash ndërtesët janë ma dvogla. Derisa ku të lartësot lartë nuk i shef më ndërtesët. Ku të rritët imoni, dunjoja nuk ka vlerë fare në ta. Amo derisa i e poshtë, derisa i e në podrum, derisa i e në hirje, do këtë ndërtesa 50 kache e madhe që kam rinë kupën e qelit, mirë po kur hipen lartë e shef se a shumë e vogël. Pra dunjoja gjithashtu prej mesazheve, a që mos ju bashtroje dunjoja për shkak se ajo kalon shumë shpejt. Dhe thonë të Abdullah ibn Omeri që e transmeton hadithin e pejgamberit Allahut si me jetun këtë dunjo, tha jeton këtë dunjo, tha ku të gëdhiesh në mëngjes, ku të zgjohesh në mëngjes, tha mos e piri të akshomin. Sa njeri ke cili e ka zonë akshomin, sa ba që në vorë, Allahu në rujt me të. Sa njeri ka ra me flet edhe më nuk ka zgju veç në kerat. Sa njeri e ka morën kerin e ri për me bon, gara me shoqnin e ti edhe më nuk ka këthi. Sa njeri ka dal pe i shtëpis edhe më nuk ka ardhë vetëm në kufobë. Sa njeri vledhë të ndërshëm, sa njeri dhe sa njeri ka vrapuan, ka olumtu me gjithata. Vledhë të ndërshëm vdekja pa pritor, që për ndodhen nëse bormi statistikët besonim, se janë më të mdhaja se sa vdekjet normale, si që ka ndodhë në kohrat e më parshme. Pra vledhë të ndërshëm me gjithata, vdekja e pa pritur, a do me thonë ke përfundim të keqë? A do me thonë se ti e kje përfundimin e keq? Përgëzo besimtar se për ti e nëse jeton me ibadet me Allah undan, kur doje që të vdekë, kur doje që të vene vdekja në qëfar do forme për ti a rahmet dhe përgëzim. Dhe vetëm një hadith të pejgamberit Allahut në gjone me vëmendje të transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi nga Abdullah ibn Abbasit, që një sahabi, një shoku pejgamberit Allahut shkoj me pejgamberin Allahut për të kri haqin, derisa ishte a i tha në Arafat i hipur në deve, ra prej devas dhe deve e shkel në arën e fitit në qaf dhe mbyt. Befas, vdeski sahabi, tha pejgamberi Allahut që finus në këtë njeri me dipetka. Tha lane këta me uj dhe mos e parfimosni dhe mos jambuloni kokën. Tha nga se në ditën e kiametit ki njeri rinjallet me telbije duke bon, lebejk Allahumme lebejk, lebejk la sherike leke lebejk, inë l'hamde wa ni'mete leke wal mulk la sherike lek. Tha me vdek besimtarje dhe befas, a rahmet pej onës Allahut, si që ka potencuar Ibn Hajar al-Asqalani dhe Imam Newawiu dhe shumë djetar. Përgëzim për besimtarin nëse vdes edhe në gjendje për çkak se ki çdo qas ka qenë i pragaditur të takohet me Zotin e vetë. Ndërsa nëse ai ka qenë mëkate, nëse ai ka qenë i pakujdesshëm, pa namaz, pa din, pa islam, pa Zotin e vetë, vëllezër të ndershëm, vdekja pa pritur është alamet dhe shenjë për fundimit të keq. Nga se transmeton Imam Ahmedi që ka thonë pejgamberi Allahut, vdekja pa pritur është goditje prej anës Allahut e vrashgët, që do me thonë goditje e ashpër, do me thonë goditje i dhërimit Zotit të vetë.
Allahu ka thonë Kurani Kerim, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun faqutiya dabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Tha kur t'i harrojnë këshillat e Zotit vetë, kur mos kanë vakt me anë xhami, kur atinve i bëhet moneton një legjerat 40 minuta, nuk i bëhet moneton një ndeshje 90 minuta, kur ata pritojnë të ndëgjojnë zonin e fjalëve të Allahut Azza wa Jall, kur ata pritojnë të ndëgjojnë udhëzimin e pejgamberit Allahut vëllezër të ndershëm, tha ne Allahu çka i ban këtinve, tha ja hapi dirët e dunjas, ja hapmi bizniset, ja hapmi ati që të garon këtë dunja, derisa ai shkreti një ditë tha, si vjet, inshallah e kam bo një jetë mu shkru me shku në haqë, Allahu Azza wa Jall tha, khadhna unë baghtah, na e mormi befas, e qojmë në akhirat, ko ishe deri tash, ka pritë ti me vanu kaqë, a nuk e besove se atë që ka caktu Allahu s'ka kush ta merë, atë që Allahu s'ta ka caktu s'ka mundësi as kujt me ashkoj qitë dhe ja morë. Ka besimi vëllezër të ndërsh, ngjesh në besimin zemrët tona, jemi të pregaditur në çdo moment, pa marë parasysh që si dhe vjen vdekja, ne inshallah shpresojmë që ta përfundojmë këtë jetë me fjalën më të dashur të Allahut, la ilaha illallah. Dhe kjo pyetja e fundit, se si kena mundësi me ditë njoni që ka vdekën befas, pa prit a ka pas përfundim të keq apo ka pas përfundim të mirë. Vdekja vëllezër të ndershëm dhe forma e vdekjes nuk është alamet se ki ka vdekën keq apo ka vdekë mirë, po ajo zbulohet nëpërmes dy faktoreve dhe regjistroj mirë dhe kap jo atyre me dhëmball që do t'i tham, e para si ka qenë gjendja e tij para se me vdek, tregom ti mua. Unë tregoj se si ka shku te Zoti jot, te Zoti vet. Tregom gjendjen si ka pas raportet me ibadetin e Zotit, si e ka pas zemrën ai në lidhshmëri me Zotin e vet. Do të tregoj tije se vdekja e papritur ka qenë përfundim i mirë apo përfundim i keq. E dita prej atyre cila ka qenë fjala dhe vepra para përfundimtare, para se me përfundu jetën, çka ka thonë ki njeri, çka ka vepru ki njeri, ku a gjind ki njeri, atëre kupton se ka përfundim të mirë apo të keq. Allahu Azza wa Jall elusmi që Allahu të na dhuron përfundim të mirë. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat.